24 orë para protestës së opozitës, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha paralajmëroi se protesta e shtatetorit do të shënojë nisjen e mosbindjes civile në vend, kundër qeverisë së kryeministrit Edi Rama. Përmes një videomesazhi, lideri i Partisë Demokratike deklaroi se mosbindja civile nuk do të ndaloj deri në krijimin e një qeverie teknike dhe rikthimin e zgjedhjeve të lira, duke njoftuar një kapitull të ri në betejën e opozitës. Shqiptarët duhet ta dinë se nesër nis mosbindja civile kundër narkoshtetit, kundër mafjes dhe kundër kreut të krimit organizuar Edi Ramës. Nesër në Shqipëri fillon mosbindja civile, pa kthim, deri në vendosjen e qeverisë teknike. Kjo mosbindje civile nesër vjen si përgjigje vetme që opozitës së shqiptarëve, shpresës së fundit të Shqipërisë, i ka mbetur ndaj narkoshtetit të Edi Rams. Kreu demokrat tregoi edhe arsyet se përse opozita do të përshkallëzojë aksionin e saj deri në mosbindje civile, pas vitesh me radhë, protesta dhe apeli të vazhdueshëm për të rikthyer të drejtat kushtetuese në vend. Kemi ngritur zërin, por a u ndigjuam ne në vitin 2023 me urdhër të Edi Rams, mercenarët e skrapit të partisë arrestuan pa asnjë fakt, provë, dokument, liderin opozitës, ndërkohë që ne nuk kërkuam asgjë më shumë se respektim në kushtetutës dhe zgjedhje të lira, na u përgjigjen me vjedhjet flamurit të partisë, na u përgjigjen me arrestime dhe burgosje politike, dhe sot opozita, mbas 3 vitesh, paralajmërimi për mosbindje civile, ka marrë vendimin. Vendimin për t'i dalë zot fatit të Shqipërisë, vendimit për që t'i përgjigjemi deklaratave për luftë ndaj nesh të Edi Rams dhëm për dhëm. Lideri demokrati bëri thirrje të gjithë qytetarëve të i bashkojnë protestës së opozitës të hënën e 7 tetorit në orën 18 për të reaguar ndaj keqeverisjes, duke e kujtuar se ndërsa mijëra shqiptar largohen dhe jetojnë në kufit e mbietesës, kryeministri Rama dhe qeveritarët e tij jetojnë në luks. Nuk ju drejtohem si kryetari i Partisë Demokratike, as dhe lideri i opozitës, por unë duhet t'ju flas ju si shqiptari shqiptarit. Thirrja ime sot është një thirrje për bashkim. Thirrja ime sot shkon për të gjithë të rinjtë. Mendoni për një moment se sa vlezër, motra, kushëri, shoqe, shok tuaj janë larguar këto vite trilindjes nga Shqipëria. Mirni ndur fatin tuaj, fatin e Shqipërisë. Shqiptarët sot duhet të jenë bashkë për të shpëtuar demokracinë, sepse është mungesa e zgjedhjeve të lira, bllokimi i rotacionit që ka sjellë mbi ju gjithë fatkesit. Nuk ka dinjitet kur paranë e fituar me ndeshmëri dhe lodhje ta vjedhin me taksa, dhe këto para më pas shkojnë në fluturime me avion taksit e Diramës, shkojnë në ndërtimin e hoteleve luksoze të Rion Velis, shkojnë në xhepat e bashkëshortit strategjik të Olta Gjashkës. Ftesa e kryetarit të Partisë Demokratike ishte një apel për qytetarët që të ngrihen në protest për të mos lejuar rikthimin e diktaturës në vend. Liria ka një emër, ky emër është vota e lirë. Digniteti njerëzor për shqiptarët ka një emër, ky emër është vota e lirë, o sot o kur për votën e lirë, është rradha jonë